dhe në fakt situata është tillë që bëhet e qartë që Serbia kërkon të kontrolloj pjesën e veriut të Kosovës nëpërmjet serbëve që ndodhen aty. Pra, për mua këtu ndodhet zemra e problemit. Kundërshtimi i Serbisë në çdo propozim të mundshëm. Me sa ato të pranonin asociacionin, do të ishte më thjesht që të ecë i përpara dhe të kaloheshin problemet. Atëherë ç'vlerë do të ketë një propozim i detyrueshëm në këto kushte për Albin Kurtin, kur le të themi të gjithë e dimë që në çdo rast Serbia nuk do të pranonte. Dhe besoj që ndrimi i Serbisë në sytë e komunitetit ndërkombëtar është i qartë. Nuk është fillimi i këtyre negociatave. In diplomacy, putting the monkey on your opponent's back. Ne kemi një shprehje që themi duhet ta marrësh majmunin dhe ta vesh në kurrizin e kundërshtarit. Pra, të vendosësh majmunin në kurrizin e kundërshtarit është esenca e diplomacisë e mirë. Pra, ta vendosësh problemin te pala tjetër. Pra, si t'ia japësh barrën tënde Serbisë në mënyrë që t'i japësh atyre nevojën dhe përgjegjësinë për ta refuzuar propozimin. Ky është një hap shumë i rëndësishëm në diplomatik dhe kjo është mjaft e qartë. Është diçka e domosdoshme, është një hap që duhet bërë me patjetër. E qartë, ta kuptoj.